Unë angazhom që brenda 4 viteve, çdo familje do të ketë të paktën një tablet, laptop ose kompjuter në shtëpi. Çdo dhomë juaja bëhet me një kompjuter. Po them, nuk po them. Nuk po them. Nuk po them. Pentium, nuk po them Pentium 4, por Pentium 3 dhe Pentium 2 në 100%.